mirë se vini në... Mirë mbrëma dhe mirë se vini në bum, se është e prente mirë mbrëma. Eja njerë, eja, bëjë dhe emisionin e sotëm, se më lodhë dhe shumë gjatë javës më rëndë, një e mirë mua për ty o zoti matë më rëndë, e mira, lodhë e shaj shumë sa me zi e pretë prente në të pushosh. Të më shtrije njerë kockat në krevat, se vdisha. Dhe unë ka menduar një surpriz për ty këtë fundja. Farë surpriz dhe? Do të qojtë e teatri kukullave. Ua më bufi sa kënga tashme. Apo nuk je fix mosha për të shkuar të këtatri i kukullave. Ti dhe djali im 6 vjeçar. Po, më përqenë. Njësor, jeni një mëndje, keni të dy do argëtojni. Kur ka qënë njëra fundit që ke shkuar në teatrin e kukullave? Kur ka qënë zonja Claudia Hila përgjese artit skenik në teatr? Më ke ndimuar shumë, më ke do një përgjigje. Po, se më përqenë dhe se... Po, para... Po, ku e di unë para 2 vjetës, 3 vjetës? Ashtu? Të pyesim njerë qytetarët të Tiranës, kur kanë qënë për erë të fundit i këtatri kukullave, a mbajnë mëndë do një rol? Po, ti mbajnë mëndë do një rol? Mbajnë mëndë, o lelek, s'qep kalam, nesë mbrëma je iftuar, se bardosha ka të lidhja, ha prafolla je i gzuar! Ndi që një parë, kur kanë qënë qytetarët e Tiranës për erë të fundit i këtatri kukullave dhe a mbajnë mëndë do një rol? Kur kanë qënë të vejgjull kanë qënë? Ja, Shëndetje, kur keni qënë për erë të fundit në teatrë të kukullave? S'kam qënë në teatrë të kukullave. I qënë një fëmijët në teatrë në kukullave? I kam të mdaja, i kam që dikur. I keni pas të vejgjës? Po, pa tjetë. Cili personaj ju ka pas në gjenë në mëndje? Pinoku. Për shëndetje, si ka luat? I qënë një fëmijët në teatrë të kukullave? Qënë të më në teatrë të kukullave? Kur kemi qënë në vegjel, fmi? Cili personaj ju ka ngellë në mëndja? Kokashta. Ti ne kemi pritur për shumë. Kur keni pas të vegjel? Kur ishëm një po, po. Kur keni qënë për erë të fundit në teatr të kukullave? Në dhe treshë, da. Dhe cili personaj ju ka ngellë në memorje? Për barba. I qënë një fëmijet në teatr të kukullave? Ne pa tjetër. Cili personaj ju ka ngellë në memorje? Kush ka ngellë dana në memorje? O shë arritur kjo tani. Dikur. Pinokjo ndoshta? Po, sa që ka shfaqe. Personazhi i preferuar? Tako e ke mund të pyesësh. Cili personazh të kanë mbetur në mëndje? Më duket një ushët. Olivia. Olivia, faleminderit shumë. A thash? Jo, të thash unë. Dhe nga teatri kukullave? Do kalëm një teatr tjetër, në teatrin parlamentar, dhe të hapet letë. Perdja! Do vi dita që do shkende të teatri ku ti nuk e shkuar kur. Që teatri? Të teatri kombëtar, po, do vi dita. Pa që ratën në lërhatë? Rëhatën në lënë ata? Ne jemi në vatrën tonë. Në varëthërin tonë, në halë tonë. Morë po dorën vyër druri se vatë atje ku së mbalë më. Ilo, shikohë mirë halën tonë. Edhe ne mos në vurë zjarën se ime rëhatë në ponën tonë. Rëhatë i thuat i këti? E njëra të vogla ka patura do të ketë. Pjullë pa dera nuk ka. Që pun ka derë italian në arën time? Mora djallë, do në lështë të bëjmë muha besi që është për të bërë apo në ngrime t'i kim. Ka sira, ka respekt? Shtu ma bëri dhe mu? Më duket se marin lehta të situatë që në të vërtet është alarmante. Unë dyshoj në të vërtet. A e kemi gjitha të dritë që mendojmë, po dhe ne e pacim. Që tani dhe kaq shpet ne nuk jemi në gjendje që ta mbledhit. Nuk kemi pse të mburemi. Mburja pa bazë është demagogji. Ta bëjmë alarm, thua. Pa ku? Prap tek partia jonë do ta bëjmë alarmin. Kemi bërë gabime deri më sot? Po, kemi bërë. Kush nga ne vajtje ushtrua si që duhe këmbë kryqë në pshatë? Pak kush përveç ndo njëri. Gjëbëra unë vetë, për shëmbull. I mblodha grumbullusit, i sqarova, u thashtë të mos tepem nga presioni armikut klasës, i cili mbjellë vërerë, hapë parulla që roditëse. Ti do të thuash, kjo është detyra kryesore një drejtusit partisë, sqarojt, mobilizoj njërzit. E pra shok, duhet i shtërngojmë vetë opingat, tja qajmë halim shatarit ton patriot, e të sëpresim atje ku sot është balë i frontit luftës, si që thashtë shokja Kristinë. Duar trokit, moj, duar trokit, me pëse nuk duar trokit?
Sa e kanë kontratën këta për këtë teatrin? A fat gjatë, a fat gjatë. Pse ti pret që ti përfundoj kontrata dhe të shkoshti? Përfundoj kontrata këtyre të më marin mua, shoku Fiori, se ja unë në pritjet e dere parlamentit. Në fakt, ti do shkosh në teatrin kombëtar, po dhe atje më duke se ti kanë sot kontet. Teatrin kombëtar, shoku Fiori, po e bëjnë gropë, gropë. Po të ishe ti, më ndryshe do ishte. Jam e bindur. Po, po të isha unë në këtë botë të ftohtë, zotë të kishte be qëllotë. O, rusë, aman, se këto vargjet që mi thurë këshu në qastë, tani, do të tregoj shoku Fiori çfarë ka ndodhur gjatë javës, se jam e bindur që ti se mbanë mundi me zi po prejt fundjavën që të shkosh në plajë. Shoku Fiori e ke fiksim, pa ma përmbledh një herë gjithë javën, nuk të shkohet në shpi. Ndiqe pak në ndetje, ndiqe. Me se u gjedhe ma e vekzuar. O të pachim të malet. Po nëse të ojmë privat, kush është tu? Kemi marrë rendimentet e larta, e kemi siguruar në të gjitha fusha, dhe më zë. Si jemi me objektivat e punësimit të javë të pare? Në 90 në organizatët bazë të partiz, kemi realizuar të gjitha të tyrat edhe në prodhime bujqësore edhe në ato blektorat. Këndvështrimit tu e tani për te i këtyri jam i knaqër, jam i dhomë të rëpë. Po t'ja për mua unë jam i putur fare. Ne duham të fusim tani në atër sistemi dhe përpunojmë për të, përsoj që duha fusim. E a fute e tja fute, vo? E fute. Êshtë pak që pak shumë. Për ne janë shumë pak, zë bro. Shumë pak, jo. Sistemet janë dhe nuk janë as perfekte që fërë të temi drejtëm, kështu që... Por është një të gjithë me platformën e bashkëvërisës. Ja, se së jetë në kohat, mo, dhe bra. Êshtë aja. Dhe ki është vetën fillimi. Ku je ti dhe ndërkohë duhet që ti të dishtë se ku je? Kemi të rinjë të shenë të gatë shumë të bëndë nga distanta gërgjatë larë këta. Vetëm për të gjetur një vend pune atraktiv. Është një fatje më mëhë për mua që të tunë të bekunë sënë dhe për dhe eqenë. Gëzuar, e të duan me ujë, të amdurin e gëzuar me verë. Gëzuar gjithë dhe suksese. Ja gëzuar. Rojë për ti, të maroni ju. Robert De Niro, Trumpit i tha, fuck you. I'm gonna say one thing, fuck Trump. Dhe ne duhet i themi, fuck you, duhet i themi. Ai nuk të përfil, ai ka një mëndje të ti, se nësë mund vete ke shpia e netës, ke themë të ako me djallin. Nuk ka absolutisht qëfar i bërë më. Godina do shëmbet dhe bigërmadat e të shkuarës do ngrijet teatri i ri kombëtar. Hajti negocojmë të gjëra bashkë. Në fund fare s'na pëlqen e lëm. Atëre, preset mos edhe mirë themelet e mira, pastaj flasim për tullat. Tek pazari, këtu nuk bëhet se ne do hym gjak, kjo është trashëgimi kulturore. Siç është ai pazari i ri që kam vajtur dhe e kam parë që e ruan atë, ha? Po s'është më as era e keqe, as qerpiçi, as gjë, po e ruan e ndjen që je ke pazari i ri dikurshëm, po që është i rregulluar. E vetëmja gjë që neve nuk qedojmë në asnjë moment është çdo centimetër i teatrit kombëtar. Dhe ju të ministrisë na e keni lënë ministrin pa punë, edhe na vjen shumë keq. Gjithë secili të shikoj punën e tij dhe të mos merremi me ato metrot. Jo kaq, po aq. Zoti paja të kam zemër, sepse jemi miq bashkë, jam vajza e miku tënd, po truali është kryesori. Po lërë janë i teatrin territor në teatrin Tiranës. Nëse do vazhdoni të dëgjoni të gjithë sa jemi këtu, ne nuk do marrojmë kurrë, se me 200 vetë s'do arrini kurrë të dini në krye. Ajo godinë është një kapanon. Shqiptarët kanë nevojë për rilindje shpirtërore, dhe një rilindje shpirtërore nuk mund të krijohet në tallashet e Mussolinit. Ne nuk duam teatr të ri. Ne duam të rim aty, të vuajmë nga tuberkulozi. O, ej, se të dëgjoj unë deri këtu, a? Pa merak, o çuna, jemi okay. Le të ruajmë etikën artistike. Nëse, më fal. Tani un po e respektoj radhën.
Të lutem. Hang on. Po na ha kokot. Po na ha kokot. Të lutem. Ta shajnë, ta lavdrojnë, ta ashtu do t'i dëgjojnë gjithë. Që mos më japësh fjalën. Të lutem. E ke marrë uzimin që mos më japësh fjalën? Po unë do flas. Ja ku përfundoi dhe po mbledhja e javës, Shkofiori, t'ikim tani? Jo, do t'jap një mesazh shumë të rëndësishëm përpara se të kalojmë në vetëm pak minuta publicitet dhe më pas do t'jemi me një të ftuar siç thotë Rozi. Shumë interesant. Shumë interesant. Mos nguroni të na telefononi. Do t'jemi në transmetim deri më datë 31 korrik. Ndaj për çdo shqetësim, çdo problem, mjafton të telefononi në numrin e redaksisë së emisionit BUM 069 600 0002. Fiksojeni këtë numër. Ne do të shkojmë në publicitet, por kujdes, do të kemi në studio një drejtor të ri të sapo emëruar. Për sekret. Largoni se këtu keni ardhur, jeni bërë si vjerra, ju shoh për ditë. Largoni. Rozi, më e kujdesshme, nuk na ndodh çdo ditë të kemi një drejtor në studio. Drejtor. Sa po ka marr magazinën? Magazinieri më i ri në Shqipëri. Drejtori i Qendrës Kombëtare Kulturore për Fëmijë, Erjon Isaj. Mirë se erdhe Erjon. Mirë se na erdhe shoku drejtor, i dashur koleg. Ngela ka ora newsi, do të marr një krevat të ri këtu. Shoku drejtor, po ju drejtohem me ti, meqë kemi qenë edhe si biçim kolegësh deri para pak kohësh, por tash po tradi që kush është drejtor çon dhe projektin te institucioni që drejton vet. Madje ja merr dhe familjarët. Jo, ja përzgjedhë si fitues, kushurirën, gosehallës. Po e deklaroj që unë nuk do vë asnjë shfaqje në QKKF. Asnjë. Absolutisht asnjë. Se ndodh që të çosh një projekt në institucionin që drejton vet dhe të ta përzgjedh si projekt fitues bordi që ke zgjedhur vet. Kështu që po kushurinë aktor regjizor ke? Jo, nuk kam, nuk kam. Ke gruan regjizore, po? Do jet në QKKF as për kafe. Absolutisht. Rregull. Po pse e ke marrë këtë vendim? Ke krijuar një lloj kompleksi ndoshta nga kolegët e tjerë që edhe e bëjnë. Unë kur të serioz apo ta mbajmë? Si të duash, si të duash ti. Ana serioze e kësaj vendimarrje është për një arsye, që në momentin e parë kur unë vendosa të aplikoj për drejtori i Qendrës Kombëtare të Kulturës për Fëmijë, e kam parë si një ambicie për të treguar aftësi menaxhuese dhe në atë që rëndon shpreha ime më urryer është buka e gojës. Asnjëherë nuk e kam pasur në asnjë institucion publik dhe nuk e kam kërkuar ndonjëherë. Kam të zgjidhur këtë pjesë në jetën time, pagat shtetërore. Ne që punojmë private e kuptojmë këtë pjesë, e dim si janë dhe e superojmë me ditët e para të punës në privat, kështu që e kam parë vetëm si këtë moment dhe kam një garë me vetën që në këtë mandat të tregoj një pozicion administratori. Kjo ambicia, direkt drejtor, më falë Rozi, direkt drejtor, se njeriu e provon në disa gjëra më modeste, në disa pozicione më modeste. Bëj njerë specialist, pas ta e direkt drejtor. Shiko, unë jam kolonjar dhe kolonjarët e kanë këtë pjesë, kështu që dhe unë e kërkova direkt në këtë pjesë. Erjon, the konkursi, kur ishet në konkurs për të marrë postin e drejtorit të Teatrit Kukllave, emri juaj doli për para se konkursit mbaronte. U deklaruar që Erjon Isaj do tjetë drejtorit Teatrit Kukllave. Po edhe një qikë fushate ka bërë Erjoni. Jo një qikë, jo një qikë. Një sekundë, këtë ke gos halë, a gos teze, këtë Elisa Spiropalin, qërë e ke këtë? Motër mi motër. Me ramën si këtë të marrë dhe ta, me ramën. Dhe që është pesh në telefon, se është i mirë, po jo në të gjitha drejtime. Me ramën me bën zile shpesh, po nuk para ja hape. E thëmë da në lej, unë nuk kam për një qikë fushat, kam për shumë fushat. Po, tani një qikë letë media, jo me nuk e nëzori media, e nëzori një individ. Ergys Mërtiri. Po, në fakt, e këpëtan dhe unë gjithmonë dhe më thoshin të ka shkryt e ndrit Mërtiri dhe të thashtë që ka i fotografi me mua. Zotëria në fjallë që u mërzit shumë për një deklarat time mbi kryetarin e opozitës,
e pa që si duket ka qenë dhe ai bindur që un jam i miri në garë, kupton? Tani aty ishte një garë, ishin 13 veta. Në qoftë se do kishte një garë të paravendosur, një nga këta 13 nuk do fliste që shikose ky konkurs ishte me hile. Kjo se nuk ishte 1 2 3. Jo, nuk ka debat. Se ka debat. Shumë nga ata që morën pjesë në garë, pra që ishin konkurent, janë punonjës aktual të qendrës kombëtare. Jo, shumë, jo, ishte vetëm një, vetëm një. Kanë vënë projekte në këtë, marrim Klaj Dymerin që është regjisor që ka vënë projekte. Dorida Meta është, po flasim për finalistët, po ishim 13, ishim 13. Unë nuk e di nëse kemi qenë vetëm ne finalistë. Persona për të mbushur numrin ka plotë, ka plotë. Jo, nuk e di këtë pjesë. Unë kam konkuruar me një platformë. Platforma është publike, është voluminoze. Nëse se realizoj platformën... Se konkurove për teatrë kuklave dhe nuk konkurove për teatrë komptar? Teatrë komptar është një pjesë që... për të treguar këtë vlerë që unë thashë, unë e kam aftësit menaxhuese, mendoj që në këtë moment jam i bindur që nuk është një pjesë që më takon, që ta bëja atë detyrë si që mendoj unë. Erion, si po menaxhohet sot teatri komptar? Un kam tjetër qasje, nëse do isha un do kisha tjetër qasje. Ke rezervat e tua? Kam tjetër qasje mbi mënyrën. Ka gjëra shumë të mira, afrimiteti dhe mundësia që se un jam njerëz që kam 3 vjet që shfaqjet e mia si regjisor i prodhoj privat. Dhe me thënë drejtën do ta nxisja këdo regjisor ta provojë dhe të punojë në këtë aspekt. Dhe producentin. Të bëjë dhe producentin. Është vështirë, por nëse e bën mirë, ka të ardhura shumë të mira se sa pagesat shtetërore që kanë për regjisorin e teatrit sot. Ka një pavarësi në politikën promovuese dhe menaxhuese të produktit tënd privat. Nuk duhet harruar që e ke patur më të lehtë sepse populariteti yt është i madh për shkak të formatit në cilin ke marr pjesë, për shkak të portokallisë dhe të gjitha aktorët e portokallisë kanë më të lehtë ndoshta afrimitetin me sponsorin edhe për të marrë sigurisht, kurse një aktor që është pjesë e regjisor ose një regjisor e ka thuajse të pamundur. Por edhe pjesa që rrim në kafe dhe presim na jep shteti punë, un jam i gatshëm, domethënë të vë bas cili nga vendet të rëndimore. Të vlerësoj shteti, jo të të jap. Të vlerësoj shteti. Tani, pastaj Robert De Niro nuk e pagon shteti, nuk pret thot nuk më dha projekt shteti. Që të marrësh një mundësi në shtet sot dhe ne e dim shumë mirë, duhet patjetër të kapësh pas një forcë politike. Jo, nuk është e thënë. Jo, nuk është e thënë. Ja, në shumë shpejt. Ju e thoni me bindje që nëse ju nuk do të merrni pjesë në fushatën e Partisë Socialiste, sot do të ishit sërish drejtor? Për një gjë ta garantoj. Sepse ka dhe një lloj orientimi, ëh, këtë nuk duhet ta mohojmë. Për një gjë ta garantoj. Institucioni drejtorit është post politik. Prandaj po them kështu që është politik, sigurisht. Por them një gjë me bindje që nuk do t'i hyja një gare të cilës mendoj se unë nuk e bëj dot. Jo, përveç aftësive, se disa të aftë ka. Pa fund, pa fund. Pa fund, pa fund. Por, pra, duhet pa tjetër një loj orientimi, duhet pa tjetër një loj bështetje, duhet pa tjetër një... Nuk e kam kërkuar dhe ta them me bindje Zotin Rama, nuk e kam takuar as para konkursit, as gjatë konkursit, as në fund konkursit. Nuk ka nevoj të atakosh, Erion, se duhet që ku përbën debat. Nuk ka nevoj të atakosh. Për aq kohë sa ke dalë në fushatë dhe ke qenë gjatë gjithë kohës në krahët e Elisa Spiropalit, nuk ka nevojë të takosh as Zotin Rama, as zonjën Spiropali, absolutisht asnjë. Thjesht një kontribut. Unë kam qenë në fushatë. Është një shenjë njërënjohje edhe kjo. Nuk është çështje më jo. Unë kam qenë në fushatë dhe e kam bindje dhe jam i ri angazhuar në Partinë Socialiste për një arsye, sepse unë e kam bindje që Partia Socialiste mund të jap dhe bëj kontributin më të mirë se forcat e tjera për këtë vend. E kam bindje dhe unë i shërbej kësaj bindje me bindjen time politike, nuk e kam parë asnjëherë si çështje shpërblimi. Thash, aspektin e angazhimit tim ekonomik e kam të zgjidhur jashtë këtij sistemi. Erion, nuk... një pyetje tjetër të i rikthehemi teatrit. Si në çfarë gjendje e gjetë teatrin e kukullave? Dhe ke patur hyrje të reja? Hyrje të reja të punësimeve? Po, të punësimeve. Jo, jo, në momentin që unë jam nga data 1 qershor që unë jam në detyrë, nuk ka ende asnjë punësim në teatr, sepse çdo punësim për aktor dhe regjisor do të bëhet publike në faqen qkkf.gov.al, e cila do të rikthehet në punë brenda 2 ditëve, sepse është një faqe jo funksionale, do të bëhet me thirrje të hapura, publike, transparente dhe me audicion. Në një grup punë audicionet, në një grup punë të cilat po kanë nga aktorët që aspirojnë për të qenë pjesë e teatrit kukullave. Paknajësit ndoshta që ndrojnë për rastet të cilat specifike, cilat unë kam njohur së jashtëmi dhe pa tjetër që sistemi brënda, atje ku
ku ka çeduar nuk do të çedojmë më. Më së pari do të jetë një audicion të cilin ne do ta mendojmë në faza, sepse është një audicion specifik. Mund të kemi aktor shumë të mirë, po aktorët në 90% të shfaqjeve kanë si përdorim kukullën, si element. Dhe më së pari, patjetër, ne do të hapim një më së pari do të hapim një kurs intensiv për specializimin workshop për specializimin atyre që dëshirojnë të aplikojnë nëpërmjet kukullave. Do të kontaktoj këtë ditë zonjat e nderuara që janë në pension nga i teatrit, që janë mjeshtrët e kukullave, si, por që mund të japin eksperiencën e tyre. Po Bakie Baboçi, Marilda Furxhi e tjerë e tjerë, që cilat do të specializojnë. Sepse është nisur shumë e mirë. Jo, edhe nisma e zonjat më së pari. Po edhe nisma sepse kjo tregon që ju i vlerësoni. Po patjetër, më së pari un jam prindi i rinjër dhe e nis nga ky aspekt, nga qasja ime se si dua dhe çfarë produkti dua që fëmia im të shikoj për të rritur me kulturë. Të themi atë që është produkti kulturor në Teatrin Kombëtar të Kukullave është nga më të prapambeturit në fushat e gjithë artit skenik në Shqipëri. Dhe qëllimi im i parë është ky, të rris dukshëm cilësinë e shfaqjeve dhe produkteve më njëherë, që në shtator. Aktualisht jemi në kontakte me 4 regjisor shumë serioz të huaj, dhe nuk do kemi 1 dhe 2, por do kemi 3 apo 4. Do të fusim teknologjinë si pjesë përbërëse të shfaqjeve shumë shpejt në teatër, do kemi shfaqjen e parë të shfaqjes 3D, kukullat dhe projeksioni 3D në teatër. Pra, në këtë pjesë do të kemi zhvillim. Tani janë shumë të kashme. Si e gjetët ju? Si e gjetët? Para se të kalojmë këtu sepse do na shkoj. Po buxhetin. Buxheti gjithë këtij viti për shkak të zhvillimeve në teatr është i totalisht i paprekur, është 100% në dispozicion të shfaqjeve. Sa është buxheti i teatrit kukullar? Buxheti total që ndahet në disa zëra është, por buxheti për produkte artistike është 3.5 milion lekë të reja, dhe më pas janë buxhete të tjera që ndahen të rrogave, të fondit të pagave, të fondit sigurimeve shoqërore, të jo, flas që ndahen, i dedikuar për shfaqje. Ajo çfarë dua të theksoj është që për të katërt regjisorët ne kemi kontakte për t'i paguar kompani private këta regjisorë. Kemi një kompani e cila është e gatshme që nesër të kontribuojë me rikonstruksionin e fasadës së teatrit. Por ajo ka nevojë vetëm fasada për. Jo, patjetër. Po po them një rast që është kontakt. Ju jeni njohur me rastin e teatrit kukullave që ne kemi transmetuar në Bum, rreziqet që si e gjete kukullave. Teatri kukullave ka nevojë imediate për ndërhyrje të menjëhershme. Un kam marr menjëherë sa po kam hyrë në zyrë rastet specifike që ju keni denoncuar në emision të sigurisë institucionit, të cilat qëndrojnë në bashkëpunim me ministrin e kulturës, kemi marr masa të menjëhershme, jemi duke zbërthyer buxhetet e nevojshme dhe shumë shpejt brenda këtij muaji ne do të hapim aplikimin për të pasur sigurinë institucionit. Fikset e zjarrit. Fikset e zjarrit do të kolauduara? Fikset e zjarrit do të kolaudohen brenda këtyre 2 ditëve për shkak të një procedure që un jam drejtori sapo e emëruar dhe duhet bëjnë ndryshimet e nevojshme ligjore dhe do të kolaudohen, por nuk janë vetëm ato. Institucioni ka nevojë për ndryrje imediate. Po flas për rastet që ne kemi denoncuar. Patjetër, po u them për shkakun, institucioni ka nevojë për ndryrje imediate në sken. Aktorët kur zhvillojnë shfaqje jo me grop, por në sken, janë të pasigurt se podet që mbyllin gropën mund të bien ose jo. Magazina e institucionit është në gjendje që ka nevojë për ndryrje të menjëhershme, por duhet kemi parasysh që godinë cila është në embrojtur parlamenti dhe ne kemi drejtuar shkresën IMK-s për të bërë një skanim të menjëhershëm të institucionit sepse kemi kontakte serioze të kompanive të cilat pa ndryshuar arkitekturën që sepse ajo është e ruajtur, pra IMK-ja ka detyrimin ta ruajë institucion i monumenteve të kulturës. Pa prishur gjërat kryesore të monumenteve të kulturës, të riparojmë këto objekte dhe objektin brenda në ndryrjet imediate. Qesin e teatrit kukullave kush e mban sot? Për momentin Roja i gazetashit jo, akoma. Jo. Persona për gjithë. Besoj se jeni djeni të faktit që deri para pak orësh e mbante gazetashit. E njoh gjendjen, e kam njohur nga ju, e mban një komision i ngritur nga unë për këtë çështje, për sigurinë e teatrit deri në momentin që ne do të marrim punojësin sezonal dhe të mbyllim procedurat e tenderimit. Në momentin që ju mbërritet, kush e kishte Chelsea-n? Unë jam prezantuar nga ministria dhe kanë vetër gjithë stafin aty. Me Çelsa në dorë, një kopi ishte për mua dhe një kishte zonja Çelsa. Po lëre janë edhe një kopi u gazetashit si se nuk i dihet ai. Nuk i dihet ai. Çfarë do të ndodhi? Do të ketë ndonjë të diel pushim? Siç ka ndodhur dhe më parë? Është publik në derën e institucionit. Unë kam mbyllur kalendarin deri në datën 1 korrik kur kemi detyrimin për të pasur shfaqje në teatr dhe pas datës 1 korrik deri në datën 30 qershor kemi mbyllur një kalendar me evente në
gjitha njësitë qendrore turistike të vendit. Deri dje, stafi, kur them stafi, kam parasysh aktorët funksiononin me kontrata sezonale. Pra një aktore që kishte 30 vjet në skenë, duhet të bënte kontratë 3 mujore, 6 mujore, nuk kishin kontrata definitive, pra nuk funksiononin me kontrata pa kohë. Ndërkohë që ju keni dhënë një tjetër deklaratë, keni thënë që kush nuk ka rol, nuk mund të rinovoj kontratën. Nuk do të ketë kontrata e aktorëve nuk është në dorë të drejtorit, por në dorë të produktit artistik. Pra thënë kjo, aktorët duhet të kenë angazhim në shfaqjet e repertorit dhe shfaqjet e reja që të gëzojnë një kontratë. Për sa kohë ata janë të angazhuar artistikisht, kanë pacërnushmërinë institucionale të të qenit në keni fliksuar aktorët? Aktorët aty janë, nesër mund të vinë një gazetari dhe t'i pyes, ata janë të qartë që institucioni duhet të funksionojë, jo vetëm prëndës mund të diel, po të kemi mundësira që të kemi një teatr nga e Marta në të diel, me shfaqje, do të kërkojmë një bashkëpunim me drejtorinë arsimore rajonale të Tiranës, do të ndërtojmë 4 shfaqje në vit për shfaqje të turneut, pasi ne jemi institucion kombëtar, edhe fëmijët që jetojnë në Kukës, edhe fëmijët që jetojnë në Përmet, jo kanë të drejtë, po do t'i kenë 4 shfaqje, pra 4 shfaqje në vit në sistem rotullimi, do të shkojnë në të 61 njësitë qendrore. Pa diskutim që të gjithë aktorët do të jenë të përfshirë në projekt. Do të jenë të përfshirë, madje do të kemi nevojë të bëjmë thirrje për aktorët e jashtëm për këtë gjë. Të gjitha do të jenë transparente në qkkf.gov.it. Se nuk ka funksionuar deri dje QKKF-ja? Nga një marrëveshje, vetëm nga një marrëveshje me Akshin. Besoj që unë zgjidha shumë shpejt. Nuk ishte në një. Rion, jeni prind i ri vet dhe besoj që fëmia juaj në televizion shikon kukulla. Po. Këto shfaqje që ju do transmetoni në teatr, keni lidhur ndonjë kontratë, do të transmetohen në ndonjë televizion, do të kenë fëmijët mundësinë për të parë shfaqje shqip? Jo, ende nuk kemi lidhur një kontratë, por për të lidhur këtë kontratë, ne do sigurisht duhet të kalojmë në gjitha procedurat ligjore shtetërore, sepse një ofertë mund të jetë më e mirë se tjetra, apo do të besoj që do të hapim thirrje publike se cila do të jetë oferta më e mirë për këtë gjë. Sigurisht që un jam shumë predispozuar që ta ofroj këtë shërbim, shërbime të cilat na japin mundësi për të gjeneruar edhe sponsora, sepse nëse ne një shfaqje do ta kemi në YouTube, mund të bashkangjiten edhe sponsorat. Por të gjitha këto do të kalojnë mbas procedurave për të respektuar të gjitha ligjet, ligji i artit dhe kulturës, ligji i drejtës autorit, ligji i prokurimit publik dhe të gjitha me radhë. Le të mbetemi sërish tek teatri i kukullave, se kemi dëgjuar çuditëra. Ma hëngrit shpirtin. Çuditëra, për shembull, çudia e fundit nga informacionet që ne kemi, është që jo më larg se data 1 qershor, në teatrin e kukullave është vënë një shfaqje ku trupa e aktorëve nuk ishte, sepse ishte një shfaqje tjetër tek liçeni dhe në shfaqje kanë marrë pjesë punëtorët e skenës. Është vërtet kjo? Është mos kanë qenë sufler dikur dhe nuk e dim. Tani un në detyrë kam shkuar 2 ditë mbrapa 1 qershorit, pavarësisht se emërimi ka dalë me 3. Po e ke dëgjuar besoj këtë? Po, jemi në shqyrtim të rastit. Jeni në një kontratë pune me ndonjëri nga inspektorët e skenës për të marrë ndonjë rol në teatr. Ore, ndonjëherë bëhesh mjeshtër, bëhesh aktor dhe kaluar aktori, se si do rish aty jo aktor. Ata që janë pa shkollë në Amerikë janë bërë aktor më të mirë se ata që janë në shkollë. Sigurimet tona thon këtë. Unë thash, nuk kam qenë në detyrë për të mbajtur një pozicion zyrtar, por dhe të themi një gjë, që prej ditës që unë kam shkelur në atë zyrë, punëtori skenës do bëj vetëm punëtorin e skenës, aktori do bëj vetëm aktorin, gjithë në detyrë. Nëse kam me pasion, dhe të vjetë si të tokë, o zoti drejtor, unë e di tekstit më mirë se ai që keni marrë ju, edhe ndonë më ndonë, në njerë ta merë premierën a i dublanti që sështë më mirë se ty, po ka shokë regjizorin, e kuptom, të njësë, ju se do t'i thomi si drejtor. Unë do t'i them që podi u vendos mirë, është të tëra do, drejtor, të tëra i kemi bërë, tani ta luaj unë këtë rolin. Do ta luaj aktorin, nuk ka disi. Po nëse është i talentuar? Nëse është i talentuar, mund të ngrej një trup private, dhe të bësh faqe private që të vendosi në skenë. Oke, edhe diçka tjetër, në lidhje me kostumet. Sërish burimet tona, thonë që janë larguar shumë kostumet të shfaqeve të kaluara, të shfaqeve të që janë vënë në skenë vite më parë. Nuk janë më janë zhdukur. Shiko, Fiori, qendrën kombëtare kulturore të tyre. Janë zhdukur, kanë kavulluar. Unë jam drejtor i ri në detyrë. Domthonë, kjo është java ime dytë në punë. Ju e keni marrë në dorëzim gjendjen apo jo? Jeni këtë do të shpjegoj. Unë kam marrë në dorëzim detyrën. Për të marrë në dorëzim gjendjen, ka rreth 4 ditë që unë kam bërë shkresë zyrtare në Ministrinë e Kulturës dhe kam kërkuar një audit të plotë të gjithë institucionit. Kam ngrirë veprimet
të hyrje daljeve në magazin, garderob, në të dyja institucionet, qendrës kombëtare të kulturës përfumimeve dhe teatrit të kukullave, dhe nëse do të ketë mungesa të tilla, unë nuk e di nëse ka, sepse nga, edhe nëse bëj tjetrën, unë të shkoj të marr çelësat e ta kontrollojë lloj vet, dhe kjo është një abuzim. Ne që ngrem pyetjen, i referohemi burimeve. Juve, absolutisht, dhe mbi këto burime, në momentin që auditi, kostumet nuk mund të zhduken nga hiçi, kanë një fletyrje dhe një fletdalje. Dhe sigurisht që nëse kjo ka ndodhur, sipas dokumentacionit dhe gjerjeve të auditit, sigurisht që ato do të vazhdojnë të kenë procedimet nevojshme penale, juridike, administrative. Ju keni në plan të bëni ndonjë spektakël ku të shpërndani kupat dhe tenderi të bëhet 2 javë pasi janë shpërndar kupat? Jo, unë do të organizoj nëpërmjet aplikimeve të bordit dhe kur të gjitha procedurat ligjore të gjithë elementëve të spektaklit që do ndodhin të kenë përfunduar, atëherë ajo do të shfaqet. Stafi i Teatrit të Kukullave do të lejohet të vendos shfaqje privatisht, shfaqje që vjen në skenën e teatrit të kukullave, projektet e teatrit të kukullave që vendoset privatisht. Institucionalisht ka një detyrim ligjor. Çdo punonjës duhet të paraqesë një kërkesë me shkrim për një punë të dytë që ai bën, ku institucioni vërteton nëse ka përplasje dhe cënon detyrën e tij të parë në institucion apo jo. Në bazë të procedurave ligjore sigurisht. Por nuk mund të vendosësh asesi privatisht një shfaqje repertorie. Jo, shfaqjet e teatrit janë të teatrit, kjo nuk do të ndodhë. Do ta ndjekim punën tuaj me shumë përshëri. Me një elektrik në dorë. Jam i bindur që nuk do më ndajeni. Unë me shumë dashuri do t'ju mirpres. Ishte një surprizë shumë e bukur e bërë nga gocat e tua, siç ti i referohesh shpesh në rrjetet e tua sociale nga bashkëshortja dhe ajër, vajza. Po, më surprizuan bukur vërtet. Ishte vërtet shumë surprizë e bukur. Ishte një lule dhe një orë, cila thoshte që jeta është më e bukur me një drejtor teatri. Dhe mirë kanë. Të shohë në Portokalli që jepen momente të Portokallisë kaluar dhe të tërë aktorët janë duke komentuar numrat e tyre. Pse nuk të kanë ftuar, duke qenë se je një ose ishe një ndër aktorët më të preferuar të publikut? Duhet të pyesësh autorët e Portokallis, jo mua. Këtë pyes, për shembull, i ke marrë Altin Bashën? Altin Bashën, si i ke marrë dhënë? Altin Basha ka gjithë respektin dhe mirënjohjen time si promovues dhe mbështetës kryesor që fëmijë për mua. Marrëdhënie miqësore jo, nuk kemi. Ai emision më ka dhënë, por edhe i kam dhënë shumë, patjetër, po më ka dhënë shumë. Ka qenë trampolinë kryesore. Po me Besin sot filloni një emision tjetër me Besin? Besi është miku im, vllai im, partneri im kryesor i angazhimit tim në televizion dhe është një nga çunat e rrallë që bota showbizit ka. Për këtë më beson. Jeni në dieni ka largime të tjera nga Portokallia këtë sezon? Jo, nuk e di, nuk sinqerisht ta them me sinqeritet që është duke qenë se ti ke miqë shok ende. Po me që do ndërkoni dhe ju një show në tuaj, ndoshta keni marrë. Do fitni, do fitni. Jo. Ku do fitni? Jo, nuk jemi grop thithse, jemi bashkë kontor me njerëzit, kështu që po të thashë shumë shpejt. Do t'i rikthehet Erioni një shfaqje teatrale? Po në sezonin e ardhshëm kam një shfaqje, është një projekt i fituar. Nëse nuk shëmbe ta, para se të bësha drejtor me Bashkinë e Fierit dhe IPA-n, ha? IPA-n është mos gaboj, bashkëpunim me edhe aty do të kemi shfaqje, është një komedi sakati nga Inishmani. Si përzgjedh Erioni aktorët? Nuk i përzgjedh me audicion, të jemi sinqert, në shfaqjet e mia private, por me një qasje që un kam mbi të dhënat e përgjithshme që unë njoh të aktorëve dhe karakterit që duhet luaj. Personazhi yt më i dashur. Që interpretoj, njerëzit kam pasur afeksion me Instagram sigurisht, po unë nuk kam ndonjë preferuar, nuk e kam parë asnjëherë veten në ekran. Të lutem, se koha shumë e shkurtër. Shpejt e shpejt si do ta kishe prezantuar Bumin si një Instagram. A jo, këtë nuk do ta, jo, nuk do ta bëj se detyra institucionale më të drejt, e she është impostuar, drejtori është impostuar. Ke të drejtë atë. Tani më fal. Të them dhe këtë. Të them dhe këtë. Mirë, afro Fiori, afro. Të tërë këta drejtorat kanë si bark me këtë vërë. Ja, e kam pasur madje. Madje e kam ullu një 5 kile. Dhe sezonit artistik do më gjithë dhe më pak kile. Afro, Fioj, afro, afro. Gënjiu ke vetë të vërtetë. Nuk e di. Ja, po, mos e bari. Jam kënaqur shumë. Ne të urojmë shumë suksese. Urojmë të jesh në rolin e drejtorit paraq i suksesshëm sa që ke qënë si aktor. Shpresoj që besimin e të gjithëve ta justifikosh. Ua, si po flasim mami tani. Po, me nota të mira me rezultate të larta në mësime. Të presë me çunin në teatr. Do vi me shumë kënaqësi. E do të qiemi sërish të hënën natën e mirë. Natën e mirë. Jepini çuna kërcen.